kinosudhja Portokill sjell ose risjell më mirë atë filmin e Atil Ushnjarit i cili rend mbas kuajve të egër në pyjet e divjakës. Filmi është i mbushur me të papritura, prandaj kërkoj vëmendjen tuaj. Ndjeki filmistin Serdin, pastaj variantin ton Portokill. Vlash, mos i ngor të gjithat flamosura. Pse? Qoja Lamit. Zoti Lam. E mare, qda? Të kam sjell ngjala, zoti Lam. E qfar do? Krip. Na mare. Mare. Do të pish një kafe? Jo, jo. Zoti Lam. E mare, qda? Unë të sola kalim. E qdeshe? Misër. Mua nuk me shpeton gjenet e gjithë kasaban. Pse ben haram, mëre depses? Sepse nuk dua që të kem borç bukën ty o zoti Lam. Iko ditë zi, mos më bëj që hikë se po më qajt zemra. A ka njeri këtu? Kusha? Vlashi, Vlashi! Kush Vlash? Vlashi Big Brotherit! Sme njohë e zoti Lam? Jo Lam, Liam! Kush Liam? Liam i Big Brotherit pra! Për qa ka ardhë Vlash? Genta nuk është këtu. Apo të bëjmë provën e javës? Jo, zoti Lam, të kam cilë ca njala të gjalla. Të gjalla janë këto njala? Të njala janë. E qa do në këmbim, apo do në miksim? Jo, zoti Lam, kam cilë këto gjërat e tjera, në base të interesojnë. Pa, njerë. Mhm. Mhm. Ok, jo, më qa është? Prezervative Elbasani? Po jo, zoti Lam, ja, kësu gjërash? Mëre pis, komunist. Gjithë fshati e di që ti e familje komunist, ashtë mëre pis, komunist, dhe ti vjen pa pik turpi në dyqanin ti, mëre pis, komunist. Nuk është e vërtet, zoti Lam? Si, mos është e vërtet? Po unë kam fotot të tuaj, atë mëre pis, komunist, duke dalë foto me fëmijet e byros në liqenin e orit me varkë, mëre pis, komunist. Nuk është e vërtet, zoti Lam? Si, mos është e vërtet, mëre pis, komunist. Po vllaja jut është partizan, mëre pis, komunist. Pse edhe ti e një vllan tim, zoti Lam? E njof, si njof, pis, komunist. Po di gjë, që është bërë me atë, zoti Lam? Bram është bërë një betejë e fort mes partizanëve dhe balizve. Dhe vllan tënde kanë plagosur gati për vdekje në këmbë. Mos, si ka këmbën tani? Shqyqy erdhen doktorët fashist edhe ja shpëtuan këmbën. Po, sa mirë. Por jo jetën. Qa të thuash që vllajim ka vdekur, zoti Lam? Jo, mare pis komunist. Qose të ta shpëtosh vllajnë të në pis komunist, mare pis komunist, duhet të bashkëpunosh me fashist, mare pis komunist. Po si, si, zoti Lam? Liam, DJ Liam. Afro këtu, atë kalif e nërshin në pyllë nuk ma kape, zotrote. E kapa, zoti Lam, e kapa, po e shit. Ku është kalif? Kali, kali, mas, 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 pis, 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 ku është kali? E shita, zoti Lam. Si mor e shite, pse? Kishte shumë kilometra. Oh? Pasaj harqon të shumë, marmita na, sportive. Ashtu, ha? Po ti pse nuk merë një kalbriolet, zoti Lam?
Ta tregojon ty, more pis komunist. Për këto që më bëre, dhe që do të më bësh, ja çfarë meriton këmbim. Po, zot Ilam, unë ndesha pak sheqer, pak misër, pak piper. Mas do dhe me kondicioner? Abe dorën. Bollike. Një dorë fasule për 5 kg ngjala, zot Ilam? Se më rëshadoti, 5 kg fasule për një grush ngjala? Edhe gjo këtu, more pis komunist. A sheva dyqane ati që thonë bushim çakmak? Po. I e ka mbushu, ane, i e ka... More pis komunist. Nuk dua të kem bukën borë s'ty, o zot Ilam. More dhe pses. E në vjezë që bësën, e në bisi më bërpjet më pis komunist. Zot Ilam, apo DJ Liam, si e doti. Më falë. Falë se po bonim gjashme, more pis, komunist. Hadi çıkın, hadi çıkın.